Faleminderit për këtë fillim të zjarrt. Faleminderit. Mirëmbrëma miqtar të gjithë. Super sfida tani e ka bërë vendin e saj të dielave në mbrëmje. Shumica e kanë regjistruar në kalendarin e terminave të tyre. Ora 7 e Klan Kosovë. Keka. Këma orde na ushtu, këma orde na ushtu, super sfidrat me driftu. Me këto vjetë shohim se si do të gjejmë rrugën. Hajde, edhe pak. Mos shpejt. Në të djathën tënde, pengesën e ke. Në të djathën edhe pak. Gjysëm rreth, hajde edhe pak, drejt. Oh, agram, qysh me thonë që i kam? Edhe pak. Ullu pak. Ska me dorë me prek. Ullu pak. Pak ma në të djathën tënde shko, se gati e gjithë e gjithë. Gati e gjithë e gjithë, ullu kokën edhe pak. Farë të drejtë se kokën. Agram në unë të prek. Agram? Mange... Opa! Enigmën e dytë. Kush do të na shfaqet? Dhe kush i ka reflekset më të shpejta? Është Brikena sërish? Kush e shtypi? Genta? Brikena e shtypi gongon. Brikena, qovë se nuk e din përgjigjen. Kitoria kalën. Në ekipin më nështë. Se? Majtë jetë. Ne, nësë pas kemë nevojë dhe më thëmë në shtë mëjtë, se përmë se ka bojë, këta në fitur. Qartësimet figurës? Po në ndimë, po në ndimë. Qartësimet figurës, a mundë është e në shtë? Pytë në shtë. Majda. Po, vetëm jepë në përgjigje një, keni me po fotografinë të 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 kush është në fotografi. Oj, janë një mushë që i fonja në sirë. Eres, një pyti e kem. A sa ditë mune me marë kopër me qëllu? A mune më këthy të shpia me arë prapë me qëllu? Jo, kene më si mund drune, se da si mund drune. Jo, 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 përgjigje. Jo, përgjigje, për me ja përgjigje. Pozicion. A rëdzove? Kur tjeni gëllë, kritë në kantonën. Brygjen, provokoje! Luja po fillon. 15 piki keni. Brygjen, provokoje. 15 piki. 3, 2, 1. A të kek, veshë të dromi, apo, Enis? Ose ka të kasi. Brygjen. Aj që... Do të rëzohet. Shqipoj! Falë shumë. Edhe më te i vazhdo në ljuta, Brikena rëzohet. Shqipoj! E ta shakroni e meri asë të kun ti hakmiret kekës. Shumë afer është të... Kenja! Shakroni që rëzohet. Shqipoj! Alësaj kem, një gladiator i pa forë dhe në tani. Agroni në këtë garë, apo do të apërsoj Agroni? Agron! Agron! Nuk o fërë, ma! Dina e mje! Alketa! Alketa më shkone e! Super! 15 pikë të reja për ekipin e orës 7 e gjysmë. Ajë klientën mos në e gjuj. Allah e qajnë. Edhe 3 tentime tjera për Agronin publiku, një duar trokitje. Ja, tentimi 4. I sukseshëm. 4-3 për ekipin e orës 7. Agronin e përqendrim.
Tentimi 5 dhe para zot rezultati. Agron, veç që dhe Nina, veç që dhe si kjo. Agroni e ka dhe një tentim për ta fituar lojen dhe për t'i fituar pikët. Ja, fitu. Së dasht me shënje strune, brikena në dasht dhe gjuje në me spalinë. Qojmë tentimin e fundit të Agronit. Një për të ndrem shumë i miri. E pasak! E pasak! Ma shumë suplok, ma shumë atës! Qashtu! Rezultati... Rezultati i baravart 4-4. Do shkojmë edhe me 3 gjuajtje tjera se cilë. Me penalti! Edhe 3 gjuajtje për sëritet loja, ta shumë se cilë do tjetë fitusi. Ata që dhe po vrejtë që s'ka ljumë. Veç vazhdo që shtë fa. Tentivi 2-ti sukses shumë. Edhe një tentim për kekën, shojmë. Për fitore mosu kërsa. I pasuk sërshëm, 3 tentime vetëm një herë ka qëlluar. Kërë kemi mësit? Shumë, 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 Ja dhe tentimi i dytë për Agronin që... Fitore për ekipin e Mëngjesit. Ja fiton pikët të ekipin të Mirë Mëngjesit Kosovë. Brikena, mund të startoni. Pjesën së flamë Kosovës. Me gjithatë, arrin të arikthejn. E qëllon tani Agronin për të dërguar në pjesën tjetër. Shumë e farme! E ka kaluar vijën, roundi i parë për ekipin e RTK-s. Qak për momentin duket Agroni, me gjitha të tobe sërish mbetet në gjysmën e fushës, ja Agroni. E ka ndalur... Ka i mbirë, ka i mbirë, ka i mbirë, ja, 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 ka dalë, ka dalë, ka dalë. Stop, stop, stop. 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 E, ta në qojmë se... Kusht do tjetë më afer që të... E fitoj këtë rëndë, dështë të keka që e ka afruar më shumë. U kek, s'fahime. Me zna të topi është ndaljur. A më të i betet në feshin e kusës. Jo, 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 ty, jo, ty. Jo, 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 jo. Jo, ka dy, më shumë. Jo, ka dy. Shumë afer që ta fitoj edhe këtë rëndë, është Agroni. Stop, stop, stop. Gjuje nisin. Stop. Ju lutem. Ju lutem ekipit në lënë e topat. Në gjelë e bashkë topat. Aronë, të da të konsentruante. Kusht do t'a fitoj këtë raundin e ty? Arrin që ta tërkoj topin drejt. Kufirit! Pino anën e klanë Kosovës, me të atë e kanë gandur keka. Shumë afer ishte kjo! Edhe më tej nuk kemi kaluar kufirin. O doj! Jo, jo, ej! Ska doj, ska doj! Sinqerë, ska doj! Loja, loja duhet vazhdoj nga regjia nga bojnë me dije që nuk ka doj të upi arkëtis. Vazhdojnë, Sirteri thot që nuk ka dojnë. Që kjo është rundi 2 dhe 1 është Mastina, do me thonë 2-1 kush fiton. 1-0. Jeni gati? Startojnë me rundin e 2, e ka ndalur keka shumë afer aty. E të shojmë tani, cili prej tyre do tjetë më i sukses shumë për të... E është Agroni që e ka fituar të parë. Rëndi i tytë për ekipin e RTK-s. A kemë një venë? O, kry! Ullo! Dime, zero! Tio do të qeve këtu. Qojmë goditja dytë. Nuk ka rritur të shmoj keka të tretën e petë Agroni. Edhe njerë gjuan. Ja, goditja e pare sakë për kekën dhe goni parë. Mos këshërë, jetë. Gjuan edhe njerë, edhe njerë, prema gërëmi. Qa t'i bo? Gjenë qërbejnë e tojnë. Vetëm një gollë dhe rritani, 5-10 sekundat dhe në fund. Po tenë!
Ja, ku janë 10 sekundat e fundit. 10 sekunda, Joni. Jon, hajde mua. Dy gola për Kekën dhe ekipin e ti. Në këtë sfidë 2 minutëshe. Ka nisur edhe 2 minutat për Agronin. Qojmë nëse të tani e qëllën me të parën golin e parë. Do të shënoj 2 apo më shumë. Ja dhe golin 2 për Agronin. Keka po ka probleme edhe me mbrojtje. Qojmë është golin 3 për Agronin. Sa është pjesë e ljojës? 1 minutë e 35 sekunda. 3 me 2 dheri tani. Këta herë ka pritur Keka. Ja, goli 4. A bën me dorë, a bën me dorë. O kri njoja, o kri. Kundat e fundit. Quan edhe njerë ka pritur Keka. 5 sekunda dherë në fund. Edhe një goditje dhe 3 me 2 përfundon kjo svit. O kri. E presin kantonin. Loja po fillon. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Atër, qojmë se kush do tjetë më i shpejt në këtë sfit te për interesante. A do tjetë Keka po Alketa. Alketa dhe Keka të dytë kanë kaluar të sfida e dytë. Qarki, qarki! Hajde, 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 hajde! Për njerë, për njerë! Qarki! Dy minutat e fundit të kësaj sfide. Hajde, hajde, se tani pasruar! Që të dy garuesit janë të sfida e tretë, e pjata e tretë. E gërën rekordi parë e nërë. Pasta matë. Nasë po tërëzomi. Nasë të jetime edhe në këta njën grupë. Nëse që kjo që nasë një. E vërës në urë bëqë e gjithë. Alzeki. Dhe sot Hana jo, unë e bëj një pikë muzikore. Dhe shvida e sot me në favor të RTK-s. Urime titoria, Agroni i dhuroj pikë, vendimtore ekipës të mëngjesit. Gjithsesi i falenderoj në veçanti dy ekipet. Na prodhuan show, dron, falinderit Keka, Genta, Joni, edhe Kini, Gjeqëria, Dera, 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 Dera